Përshëndetje nga Firi, unë më në dalisë ndodhëm pikërisht e ku vendi quajtë Ura me Shkallë, ku është dhe vendi më decisiv i daljes nga shtratit të Lumit Gjanica. Rreth orës 15:30 Lumit Gjanica ka dalë nga shtratit ti pikërisht në këtë vend, duke bërë të mundur që qytetarë dhe banorë të lagjes Sheqi i Vogël dhe 1 Maj mos të komunikojnë me qendrën e qytetit në momentin që ata kanë dalë nga puna, apo që lëvizin për probleme të ndryshme që kanë familjarët. Banorët që banojnë pranë në Lumit Gjanica pikërisht në këtë vend, ka filluar që të boshatisin familjet e tyre, banesat, të largohen dhe të afërmit e tyre, pasi edhe shtabi i emergjencës rreth mesditës së ditshme ka bërë njoftim nëpër medias lokale që në 24 orë të ardhshme, pikërisht për ditën e sotme, do të ketë rreshje intensive të shiut në këtë zonë dhe mund të ketë përmbytje dalin nga shtratit të Lumit Gjanica. Ujë ka dalë nga shtratit tim pikërisht në vendin me që quhet Ura me Shkallë, ka hyrë në disa rrugica të banesave që janë këtu pranë, por gjithë sipas banorëve që tashmë janë ambientuar me këtë situatë, thonë që ka një farë rritje të nivelit të prurive të Lumit Gjanica, por jo të shumta. Për një farë kohë, rreth 30 minuta, pati një hapje të qiellit që nuk ka rreshje momentalisht, nuk po bie në rreshje shiu, por përsëri koha është mbetur dhe pritet ndoshta të rreshje përsëri që të bie në rreshje intensive dhe mund të ketë dhe kryet më tepër të Lumit Gjanica. E gjatë, Xhemil, falenderoj shumë.